Jeton përshëndetje, cilat janë të dhënat e fundit nga regjistrimi dhe verifikimi aplikuesve nga diaspora për të votuar? Përshëndetje Ilir, po si që thatë dhe ju, ndodhëm në njërën nga qendrat e thirrjes të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përkatësisht prapa meje mund të shikoni edhe punëtorët e KQZ-s, të cilët janë duke kryer pa ndërprerje telefonata për të gjithë numrat e aplikuesve nga vende të ndryshme të Evropës, por edhe më larg, të cilët kanë aplikuar për të marrë pjesë në zgjedhjet e 14 shkurtit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këto momente është duke mbajtur edhe mbledhjen e tij të radhës, ku është duke diskutuar lidhur me të dhënat e fundit të mbërritur asaj përket aplikuesve nga diaspora. Këto të dhëna Euronews Albania ka arritur që t'i siguroj, dhe tashmë mund të themi se të dhënat zyrtare janë që deri më sot në orën 12 janë këto shifra. Në sistem janë vendosur gjithsej 14.307 aplikacione për regjistrim. Prej 14.307 aplikacioneve për regjistrim, për 13.138 aplikacione është bërë vlerësim i zotësis juridike. Kjo do të thotë se janë dërguar të dhënat së bashku me dokumentacionin e kërkuar. Të aprovuara janë 10.172 aplikacione. Në statusin momental të refuzimit janë 2.426 aplikacione për regjistrim, pra të cilët duhet të dërgojnë dokumente mbështetëse me qëllim të aprovimit. Pra jo të gjithë aplikuesit kanë dërguar bashkë me aplikacionin edhe dokumentat e kërkuara. Ndërsa deri më sot në orën 12, gjithsej janë 68.000 e-maile të pahapura në e-mailat zyrtar të publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Elir, bazuar në këto dhëna, mund të konkludojmë se numri i aplikuesve për të votuar në zgjedhjet e 14 shkurtit nga diaspora do të jetë vërtet shumë i madh, duke marrë parasysh se ky afat për aplikim do të vazhdojë të mbetet i hapur deri pas nesër në orën 12. Dhe procesi i verifikimit të tyre përmes telefonatave do të vazhdojë edhe pas ditës enjte në orën 12, pra përkatësisht deri në fund të këtij muaji për të bërë mundur që të gjithë të verifikohen. Siç kam thënë edhe në lidhje të mëparshme, të gjithë këta 25 persona të cilët po punojnë në dy turne, vazhdojnë edhe më tej të telefonojnë të gjithë ata që kanë aplikuar për të votuar, dhe KQZ-ja i ka publikuar edhe numrat e saj të telefonit nga të cilët këta persona do t'i telefonojnë të gjithë ata që kanë aplikuar në mënyrë që të gjithë ta dinë që kur e pranojnë një numër nga Kosova me prefiksin +383 dhe numrat tjerë, ta dinë që janë duke i telefonuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ne nuk kemi mundësi që të shkojmë dhe të bisedojmë me secilin veç, kjo për faktin se e kemi të ndaluar, sepse nuk guxon të dëgjohet asnjë zë tjetër dhe asnjë zhurmë tjetër përveç bisedave me zë tepër të ulët nga punëtorët e KQZ-s, të cilët i telefonojnë të gjithë ata që kanë aplikuar. Po Edon, të falenderoj për këto informacione të fundit, uroj gjithashtu një punë sa më të mbarë.